Sistemi shëndetësor shqiptar vjet sërish në shënjestër nga qendra kombëtare e cilësisë, sigurisë dhe akreditimit të institucioneve shëndetësore. Në një seminar të organizuar me përfaqësues të drejtorive të shëndetit publik në rrethe, drejtori i kësaj qendre Yusuf Kalo tha se sistemi i sotëm shëndetësor është i dështuar, korruptiv dhe është kthyer në një rrezik për jetën e pacientëve. Ka shumë rrezike dhe gabime, rrezike për pacientët, ka pa kënaqësi të pacientëve, nuk ka llogaridhënie, ka pa barazi të dukshme, ka korrupsion, teknologjia është e mangët dhe e vjetëruar, ka humbje të pajustifikuara të burimeve. Ka kostët të madhe, pa përbalushme nga qytetarët dhe shtetit, dhe progres shumë të ngadalshëm drejt standardeve. Përveç mangësive teknologjike, ka lovuri teksin edhe tek mungesa e profesorve në sistemin shëndetësor parsor, ku përplasen shumica e pacientëve. Ndërsa duke folur për punën në poliklinika, ai u ndal tek nevoja e monitorimit të punës së mjekëve.